Kancelaria Gjermane Angela Merkel tha sot se Serbia nuk i ka përmbushur kushtet për afrimin e saj me strukturat e Bashkimit Evropian, ndërsa ka krijuar një mjedis për dhunë e veriun e Kosovës. Duke folur në parlamentin e Gjermanisë mbi të ardhmen e Bashkimit Evropian, ajo tha se në afatmet e gjatë dëshirohet që jo vetëm Serbia, por edhe Kosova të jenë pjesë e këtij bashkimi. Daher führt der Weg Serbiens in die EU nur über eine Normalisierung seiner Beziehung zum Kosovo. EU und Bundesregierung. Kjo nënkupton që rruga e Serbisë drejt Bashkimit Evropian mund të realizohet vetëm nëpërmjet normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën. Bashkimi Evropian dhe qeveria e Gjermanisë kanë formuluar që heret pritjet e tyre në formë hapash konkret. Më vjen keq që Serbia nuk i ka përmbushur këto pritje në mënyrën e duhur dhe se këndemi nuk i ka përmbushur kushtet për të marrë statusin e vendit kandidat për antarësimin në Bashkimin Evropian, tha kancelaria Merkel. Ajo i dënoi sulmet e serbëve ndaj forcave të NATO-s në veriun e Kosovës në fillim të kësaj jave, kur gjatë përleshjeve me serbët lokal u plagosën 10 raveta, përfshirë edhe rreth 30 pjesëtar të KFOR-it. Serbia muss sich darüber hinaus vorwerfen lassen. In den letzten Tagen zu einer Atmosphäre. Serbia gjithashtu akuzohet për kontributin që ka dhënë ditët e fundit në krijimin e një mjedisi në cilin pasqyrojësit gjerman në veri u sulmuan me armë dhe u plagosën. Kjo është e papranueshme, tha kancelaria Merkel. Dhuna në veriun e Kosovës është dënuar edhe nga NATO-ja dhe Bashkimi Evropian, ndërsa Serbia është vënë në trysni për të dhënë fund trazirave në funksion të sigurimit të statusit të vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Serbët në veriun e Kosovës kanë vendosur barikada që nga muaji korrik, kur qeveria e Kosovës u përpoq të merrte nën kontroll vend kalimet kufitare me Serbinë. Të martën, presidenti Serbisë Boris Tadić bëri thirrje për largimin e barikadave, por diplomatët thanë se thirrjet duhet të pasohen nga veprime konkrete. Përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë rifiluan sot pasdite bisedimet të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian pas dështimit në dy ditët e kaluara për të arritur ndonjë marrëveshje për çështjen e vendkalimeve kufitare dhe pjesëmarrjen e Kosovës në forumet rajonale, pjesëmarrje kjo që pengohet nga Serbia e cila kundërshton pavarësinë e Kosovës. Beogradi kërkon një zgjidhje që nuk nënkupton njohjen e Kosovës, ndërsa Prishtina thotë se menaxhimi për bashkët i kufirit është një zgjidhje evropiane. Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, tha sot se të gjitha propozimet e Prishtinës janë në këtë frymë. Menaxhimi integruar i kufirit është plotësisht në përputhshmëri me kushtetutën dhe ligjet tona. Kuvendi i Kosovës, Kuvendi i Republikës së Kosovës e ka nxjerrur vetë ligjin për menaxhimin integruar të kufirit, është model dhe standard evropian, prandaj unë e kam lexuar pjesë ligjit edhe në Kuvendin e Republikës së Kosovës, kështu që ne vazhdojmë të respektojmë në plotësi kushtetutën dhe ligjet dhe ikum premisave apo konotacioneve politike. Zyrtarët evropian kanë thënë se Serbia duhet të gjejë një zgjidhje nëse kërkon të avancojë me kandidaturën për në Bashkimin Evropian. Vendimi për këtë çështje pritet të merret javën që vjen. Nikosisht Prishtina pret që të marrë udhërrëfyesin për liberalizimin e vizave si shpërblim për qasjen ndaj procesit të bisedimeve. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.